Shenjtorët e Shqipërisë, një podcast në Shqip, ku do të njohim kush janë shenjtorët e ditëve të mëvonshme në Shqipëri e kudo në botë. Në këtë podcast do të kemi bashkë bisedime me të ftuar, ku do t'i përgjigjemi pyetjes: çfarë do të thotë për ty të jesh një shenjtor i ditëve të mëvonshme? Unë jam Gjoni Myrtaj. Dhe unë jam Enida Rama Alushaj. Mirë se erdhët. Le të fillojmë. Përshëndetje miq të dashur, mirë se keni ardhur në podcastin Shenjtorët e Shqipërisë, një podcast në Shqip ku do të njohim kush janë shenjtorët e ditëve të mëvonshme në Shqipëri e kudo në botë. Jemi tani më në episodin tonë të 64. Unë jam drejtuesi i këtij emisioni Gjoni Myrtaj dhe jam këtu së bashku me bashkëdrejtuesen Enida Rama Alushaj. Përshëndetje Enida. Përshëndetje Gjoni, përshëndetje miq dashur. Jam shumë e njohur që po bëj një episod tjetër. Nuk më besohet Gjoni që kemi arritur te episodi 64. Më duket sikur ka kaluar shumë kohë kur e filluam, po jam mirënjohëse vërtet për të gjithë ata që na kanë mbështetur deri në këtë rrugtim. Patjetër. Dhe kërkojmë nga ju që të na mbështesni duke parë gjitha episodet që ne kemi publikuar tani më në të gjitha kanalet e podcastit, por gjithashtu dhe në kanalin tonë zyrtar të YouTube-it, aty ku mund të shikoni me figurë të ftuarit tanë dhe mund të njihni historitë e tyre. Mos harroni të na bëni dhe subscribe, kjo është mënyra më e mirë për të na mbështetur. Pa u mbërkohë, unë dua të di kush është i ftuara joni i radhës. Mund të na bësh prezantimin, të lutem? Tjetër me shumë kënaqësi, ftuara jonë radhës është Elizabeth Goodrich. Ajo është një antare e Kishës së Jezukrishtit të shenjtorëve ditëve të mëvonshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka qenë një antare për gjithë jetën e saj, edhe ka shumë paraardhësve të saj që ishin antarë të Kishës në ditët e para të vendosjes saj. Për shkak të punës së babait, ajo është rritur në Kaliforninë Jugore, në Hawaii, Floridë dhe Maryland, pra ka lërvizur shumë. Ka 3 vëllezër dhe një motër. Prindërit i ka nga Maryland. Ajo studion marrëdhënie ndërkombëtare në Brigham Young University në Provo dhe flet frëngjisht dhe shqip. Ajo ka shërbyer gjithashtu një mision për Kishën e Jezukrishtit në misionin e Tiranës në qershor 2023 deri në nëntor 2024 dhe ishte një nga kënaqësitë më të mëdha dhe bekimet më të mëdha për të që të shërbente në Shqipëri dhe në Kosovë. Gjithashtu edhe për mua ka qenë kënaqësi që e njoh. Ajo këndon në BYU në korin e grave, i pëlqen të udhëtuarit, volejboll, të folurit në publik, gatuarit, si dhe studimit e shkrimeve të shenjta. Mirë se erdhe Elizabeth. Faleminderit shumë, jam shumë kënaqur që jam këtu. Faleminderit që më ftuat. Edhe për ne gjithashtu. Derisa po lexonin biografinë tënde Elizabeth, mua u befasova që ti ke jetuar në shumë vende të ndryshme të Amerikës. Si ka qenë për ty? Mund të na thuash me fjalët e tua të rritesh në të gjitha këto vendet? Po, patjetër. Po, siç tha Enida, ishte për shkak të punës së babait tim. Ai ishte një inxhinier, edhe ai punon me shumë gjëra të themi, edhe këto gjëra ishin anë banë Amerikës, të me thënë anë banë Shteteve të Bashkuara. Pra, ishte një eksperiencë interesant për të lëvizur anë banë Amerikës. Shoqëria ishte një gjë shumë e mirë, sepse jam shumë e ngushtë me familjen, edhe në fakt isha në shkollë, në shtëpi, në qoftë se bën sens, nuk ishe në shkollë publike. Edhe kjo ishte një gjë shumë e mirë, sepse kisha më shumë mundësi për të mësuar për vendet në të cilin po jetoja, edhe ishte shumë interesant. Më pëlqeu shumë për të jetuar të gjithë vende janë të preferuar të mia. Për shembull në Kaliforni ka shumë influence Meksik, të themi, edhe në Hawaii është paradis, edhe ka shumë plazh, edhe në Floridë gjithashtu është shumë mirë. Ka shumë lagështi, me thënë të drejtën, por ishte shumë mirë atje gjithashtu, edhe në Maryland është shumë mirë. Ka shumë histori, shumë afër nesh, të me thënë afër shtëpisë familjes në Maryland. Jemi ndoshta vetëm 3 orë me makinë nga kryeqyteti të Amerikës, Washington DC. Pra, ka shumë histori atje, shumë museu edhe gjëra të tilla. Por
Ma mësova që ka një mundësi për të jetuar në jetë të mirë kudo të jesh. Edhe qoftë është në Hawaii, ose në Maryland, ose në Utah, si që jam unë tani, jam në shkollë këtu. Po. Edhe shumë bukur vërtet. Këto vende të ndryshme, ndoshta të ka dhënë eksperienca të ndryshme dhe janë kujtime të bukura tani që shikon duke jetuar në vende të cilat ndoshta janë njësoj, po kanë diçka të veçantë apo jo. Ti na ke thënë Elizabeth që vjen nga një familje me 5 fëmijë. Si ka qenë marrëdhënia me vëllezërit, motrat e tua dhe në familje me prindërit? Si ka qenë si thua prearja në familjen tënde? Ka qenë shumë mirë. Kam 2 vëllezër më të mëdhenj, janë ndoshta 10 vjet më të mëdhenj si unë. Edhe kam një vëllezër e një motër, më të vogël. Të dyja në fakt janë student të ri këtu në BYU. Edhe jam shumë ngushtë me ta. Edhe jam shumë mirënjohëse për të gjithë, sepse më kanë mësuar shumë gjëra të mira. Edhe jam shumë mirënjohëse për planin e shpëtimit që kemi, që ne dim se ne do jetojmë së bashku si në familje për gjithmonë. Është një gjë e bukur edhe jam shumë mirënjohëse për këtë. Shumë që e bukur kjo. Dhe një diçka tjetër do të pyesja, nuk e di nëse të kanë thënë prindërit si ke qenë ti si fëmijë i vogël, kishin veçori të veçantë? Po, tepër shumë në fakt. Kur isha fëmijë, kam shumë energji akoma, por në atë kohë kisha goxha shumë energji. Por isha një fëmijë i mirë, nuk isha keq, por kisha shumë energji edhe ndoshta mamaj ajo ka shumë qef të tregoj që si kur isha një fëmijë vogël, kur ishim në kish në mbledhje Sakramentit, ika nga mbledhja, edhe mamaja ajo vrapi për mu, edhe kishte disa gjëra të tjera që ndodhi kështu, por isha shumë kurioze, edhe isha një fëmijë lumtur, edhe thjesht doja që të nifja me gjithnja, me gjithë kush, pra, kështu. Ndërsa ti tregojon, po imagjinoja të skenën më jo duke vrapuar mbas te. Po, ashtu. Po, një gjë që më bërë shumë përshtypje nga ajo që ti the është pozitiviteti dhe që ti shikon të mirën të jetuarit në çdo vend dhe mendoja është një atribut dhe një cilësi që duhet ta kemi të gjithë që të kemi një jetë të lumtur. Kështu faleminderit për të shpërndave. Mua më duk shumë interesante që ti vije nga një familje pionerës, shumë interesante. Nuk e imagjinoj dot për ne këtu në Shqipëri, por shumë gjë e bukur që antarët familjes tënde kanë qenë që kur është vendosur kisha. Ke pas ditur që në fillim këtë si e zbulove? Se ma kanë treguar prindërit për paradësit e mi, por gjithashtu kam shumë interes për të bërë kërkime familjare, edhe themi, edhe në fakt këtë vit kam bërë një kurs në universitet këtu në BYU për histori familjare. Edhe ishte shumë interesant edhe për gjithmonë ka qenë një burim frymëzimesh për mua të mësoj për paradësit e mi, sepse ishim shumë të fortë edhe kishin shumë sfida, edhe ishte shumë i vështirë, edhe frikshme shumë herë, por kishin shumë besim te Zoti, edhe e dinin që Zoti do të jep mbështetër për gjithë të gjëra. Edhe kur mësoj unë për historitë e tyre, kam shumë besim te Zoti, edhe
jam tepër mirë njëse për të gjitha sakrificat që bën për mua, edhe për të gjitha këtu, për të gjithë që janë në kish, edhe më kujtohet për diçka që nuk i mbaj mend kush i tha, për një apostull, me besoj se, që ne si anëtarët të kishës, anëtarët të kishës Jezu Krishtit, ne të gjithë kemi atë trashëgim nga pionerët, pra ne të gjithë kemi paradësit që janë pionerët, pra kështu. Shumë gjë e mrekullueshme kjo. Po, si ka ndikuar në dëshminë tënde? Çfarë vlere ka pas ky informacion për dëshminë tënde? Dëshminë time ishte shumë interesant, sepse kisha sfidë në jetën time, por ishte për shkak të paradësitë e mi, kisha një perspektiv interesant. Sepse mendova që, kjo është e vështirë. Kjo është e vështirë tani, por nuk është aq e vështirë siç ndodhen për paradësitë e mia, por përgjithashtu është më frymëzon të mësoj me qëllim çfarë është Ungjilli. Pse ishte kaq i rëndësishëm për paradësitë e mi, që ishin të gatshëm të ikin nga shtëpitë e tyre, shumë paradësitë në fakt, po vinin nga Walesi, edhe Anglia, edhe Gjermani, edhe të gjithë sepse e besuan në librin e Mormonit. E pra, kjo më bën përshtypjes, çfarë është kaq të rëndësishme për librin e Mormonit? Edhe kjo është jam shumë mirënjohëse. Thjesht mund të them që jam mirënjohëse për të gjitha gjërat, because nuk e di çfarë do të bëja unë nëse nuk dija për paradësitë e mia. Po, është shumë e vërtetë, sepse ne gjithmonë themi që vlera e Ungjillit është shumë e çmueshme, sidomos kur kuptojnë që paraardhësit e tu kanë sakrifikuar, kanë luftuar për të mbajtur atë si thua trashëgimin e besimit pas shumë brezave. Edhe është mrekulli të dëgjosh që paraardhësit e tu, domethënë kanë bërë këtë, kanë qenë të besnik ndaj Ungjillit, që ti ke patur mundësinë që ta njohësh Ungjillin në jetën tënde, në brezin tënd. Edhe të vazhdosh kështu edhe me pasardhësit e tu. Është tip një zinxhir i përjetshëm pak a shumë, që Po, ashtu. Po, edhe është një gjë shumë e bukur. Unë doja të pyesë tani, duke parë që ti ke udhëtuar shumë në vende të ndryshme të Amerikës, na fol pak si ka qenë të shkosh në lagje të ndryshme, në njësi të ndryshme të kishës. A ka qenë e vështirë për të përshtatur? Pak i vështirë. Por sepse sidomos në fillim, kur isha të ri në një lagj, nuk kisha shumë njerëz me të cilin isha njohur, nuk kisha shumë miq, edhe ndoshta edhe kanjëherë ishte pak i vështirë për familjen time, sepse ne të gjithë në familje nuk ishim shumë miq, por nuk ishte shumë tepër i vështirë, sepse ne si familje kishim ne si familje, por gjithashtu ne dinim që arsyes për pse po shkonin në kish nuk ishte për të pasur miq. Ishte për të adhuruar Zotin, edhe për të marrë sakramentin, edhe kështu ishte. Pra, ishte një gjë interesant për mua të mësuar, sepse isha e re, kur e realizova për këtë gjë, por jam shumë mirënjohëse për këtë, sepse që e dija, që mësova këtë mësim, kur isha e re, sepse ishte
kishte shumë situatet më vonë në jetën time, që do të ishte shumë e lehtë për të them, nuk dua të shkoj në kish, nuk kam miq atje. Por për shkak të shembullit të prindërve të mia, e dia që kisha në dëshmi për kish, jo si një gjë sociale, por për një gjë spirituale, edhe për arsye e vërtet, përse ne shkojmë në kish. Është shumë e vërtet kjo që ti the, sepse po ta shikonim kishën si gjë sociale, ndoshta gjysmat e njerëzve që janë aty nuk do të ishin aty, por ne shikojmë kishën më shumë se sa një gjë sociale, një komunitet, sepse besimi është ajo që na sjell aty, por komuniteti dhe gjëra sociale na ndihmojnë me besimin që ne kemi, por nuk duhet të jetë, si thua, kriteri i parë. Edhe shembulli jot është shumë i mirë që pavarësisht se ti ku ke shkuar, ku ke udhëtuar, ti ke qenë besnik ndaj kishës dhe ke vazhduar të shkosh rregullisht. Dhe kjo është një mësim edhe për mua që pavarësisht se ku mund të shkosh, duhet të shkosh në kishë, sepse shkojmë për shkak të besimit ton. Por gjithashtu duhet të them që nuk është arsye që ne shkojmë në kishë për të pasur miq, por kur ne kemi miq në kish, bën më të lehtë për të shkuar edhe gjithashtu për të mësuar edhe për të shërbej, për të shërbyer njerëzit. Pra, gjithashtu është një mësim tjetër në të themi që ne shkojmë në kish, jo vetëm për të pasur miq, por të jesh një mik për dika atje. Patjetër. Si që ti e di, Elizabeth, në kish ne kemi, sepse kisha është internacionale apo jo, është në gjithë botën dhe domosdoshmërisht ka një kulturë që është ndryshe nga shtetet e ndryshme ku kisha është vendosur. Eksperienca jote është normalisht me Shqipërinë, sepse ti ke jetuar në Shqipëri. Doja të dija, mund të na thosh ndoshta në një krahasim midis kulturës së kishës aty në Amerikë dhe asaj që ti ke parë në Shqipëri? Po. Mendoj pak. Një gjë që më pëlqeu shumë kur isha në Shqipëri ishte si njerëz ishin kaq të ngrohtë në Shqipëri. Ishim shumë të mirë edhe një gjë që është shumë pak ndryshe në Amerikë është që kur njerëz njohin njëri tjetrin bën përqafim. Por në Shqipëri u befasove që ne bojmë përqafime me të gjithë njerëz. Edhe pse ndoshta nuk e njohim shumë mirë, ne bojmë përqafim. Edhe kjo më pëlqen shumë, sepse më pëlqen shumë përqafime. Por për mua është shumë mirë për të treguar dashuri. Edhe është mirë sepse kisha duhet të jetë një vend i sigurt edhe një vend i dashurisë së Perëndisë, edhe kur ne tregojmë njëri tjetrit dashuri dhe ne mund të ndjejmë sa më shumë dashurinë e Perëndisë, edhe ky është arsye për kisha që ne duhet të kemi dashuri mes nesh. Është shumë e bukur ajo që the, edhe më pëlqen që vërtet ti ke parë këtë afrimitetin që kanë shqiptarët me njerëzit dhe është një nga gjërat që ne krenohemi. Po na trego pak për misionin tënd, Elizabeth, na trego të vërtetën tani, a kishe dëgjuar për Shqipërinë më përpara kur hapet thirrje në mision? Jo fare. Ndoshta kishte një recetim në të themi në një film, por ishte pak shumë në shaka, sepse ishte pak për të qeshur, sepse kishte kishte
dika në film dhe tha, oh, po kërkoj për restorante shqiptare. Edhe pa tjetër në të gjithë restorant shqiptare, ku është Shqipëria? Nuk ka sens fare. Por, kur hape thirrjen time, në të gjithë u befasuam fare, sepse e nuk e din, në fakt kur mora thirrjen time, nuk ishte për misionin e Tiranës së Shqipërisë, ishte për misionin Adriatikut të jugor. Edhe kjo nuk bëri sens fare. Në nuk e dim fare ku ishte. Edhe kur legzova që do të mësoja, do të predikoja ungjillin në gjuhën shqipe, edhe atëherë ne dinin që Adriatik do më thënë është Albania. Albania është Shqipëri. Edhe ishte shumë interesante dhe ishte shumë është një kohë shumë emocionuese edhe shiko, është një foto, sa mirë është. Ky është distrikti im nga Matëca, të më thënë qendra për të trajnuar misionarët, edhe jam aty në të anën e drejtë, në anën djatë, edhe jemi aty me presidentin e motrinarës, janë udhëheqësit e misionit, edhe kjo është një ditë shumë të bukur, sepse ishim shumë të lodhur, sepse po të tonin për ishte 30 orë nga Utah deri në Tiranë, por edhe me thënë të drejtën, kur ne ishim duke i fluturuar, kisha pak ankth në kur ishim afër fundit të udhëtimit, të fluturimit, të më thënë, kisha pak ankth sepse isha shumë i lodhur, edhe po mendoja çfarë po bën? Çfarë po bën? Jam në aeroplan në rrugës për Shqipëri. Çfarë është? Çfarë po bën? Pse po bën? Nuk e di çfarë, por mendova pak më shumë edhe mendova, okay. Ka një plan, Zoti ka një plan, ai ka një plan për mua, edhe pse nuk di fare ku ishte Shqipëria. E dia që ishte vendi i cili Zoti kishte në plan për mua për të shpyrë atje. Edhe nga momenti kur e preka dheut, në të themi, e Shqipërisë, mendova edhe ndjeva djeli, mendova, jam këtu, gjithë që është mirë, edhe kur e pash misionarët nga misioni, edhe presidenti dhe motrinarës, mendova, kjo është familja ime për tani i misionit. Jam këtu për të bërë punën e Perëndis, edhe mezi po pres për të punuar sa aq i fort si mund të bëj. Pra. Edhe ishte e vështirë, por ishte si tha prezantimi më herët, ishte njëra nga kënaqësitë më të bukura në jetën time, edhe me të thënë të drejtën, deri tani besoj se ishte një nga surprizat më të mirë që Zoti më ka bërë. Por, dhe kështu. Jam shumë rinjose që ke zgjedhur që të shërbesh deri në fund, edhe pse është me shumë emocione kjo pjesë që të ti, por ke bërë një punë shumë të mirë këtu në Shqipëri dhe faleminderit. Po, a kishte ndonjë shok kulturor kur erdhe në Shqipëri? Ndoshta nuk njeh kulturën si ishte. Në fakt, nuk ishte shumë shok. Shumë shok. Nuk ishte e vështirë për mua për të ambientuar, të themi.
sepse kam udhëtuar shumë në vende të tjera, por kishte shumë gjëra që ishin shumë të interesante që nuk isha parë fare në Amerikë, por ishte në kënaqësi e mbaj mend kur se fillova në Durrës, ishte në Durrës për 6 muaj edhe ishte shumë mirë edhe isha shumë e lumtur që isha atje sepse isha afër detit edhe për shumë jetën time kam qenë afër detit. Por besova për të mësuar shumë për historinë e kulturës shqiptare, se është një gjë shumë interesante dhe nuk ka një gjë të tillë në Amerikë fare. Edhe më pëlqeu shumë. Edhe në fakt ky është një foto me motrën Biva e lagjes së Durrësit, edhe ajo na po mësonte si të gatuam të banim fërges besojse. Edhe jam atje me shoqën time, me motrën Lindsay, me motrën Hazel Lindsay, për në fakt është martuar tani, pra është motra Madsen tani në fakt. Por isha shumë mirënjohëse për mirësinë e njerëzit atje që më mësuan se si të gatoj atje ushqim shqiptare në fakt nga thoshte 3 javë? Po, nga 3 javë, para 3 javë për tavë me kungo, se është më pëlqen shumë në fakt, edhe besoj se do bëj gjithmonë ushqim shqiptare, sepse është një pjesë e kulturës shqiptare që më ka pëlqyer shumë edhe nuk dua ta harroj kurrë. Unë surprizova që ti i mban mend gatimet edhe po i gatuan atje, shumë mirë, të lumt. Doja që na thoje shkurtimisht, cila ishte pjesa jote e preferuar jetës misionare këtu në Shqipëri, ndoshta nëse do të ndash dhe ato më pak preferuar. Kishte shumë pjesë që ishin shumë të bukur. Më pëlqeu shumë thjesht për të folur me njerëzit edhe për të pyetur për jetën e tyre, sepse ishte i kretë ndryshe nga jeta ime. Edhe mësova shumë për jetën, edhe për Angjilin, edhe për Kishin, edhe si mund të jem unë një njeri më të mirë. Edhe ishte një nder shumë të mirë. Edhe kjo është shumë interesant në fakt. Kjo ka një histori shumë interesant. Se kjo foto është nga Prishtina, sepse shërbeva atje për 4 muaj, deri në fund të misionit në fakt, dhe kjo foto ishte ndoshta 2 javë nga fundit për mua edhe për njerin e eldrit, për një elder atje gjithashtu. Por, kjo është një foto për një magazin, edhe ishte ndoshta 3 muaj, para 3 muaj isha atje me një shoq tjetër, me motrën Selma Kolla në fakt. Edhe po banin disa kontakte për njerëz, për t'i ftuar njerëzit tek kisha për të shikuar disa episode për The Chosen. Pra, ishte thjesht një aktivitet që për të cilin po ftonin njerëzit. Edhe e pash në shënimit ton që kishim dikam që ishte quajtur Liridona. Edhe mendova, Liridona
është një vajzë, ajo është shumë cool në fakt, po vëllëgzoja shënimet e saj, edhe mendova, okay, le të bëjmë ftesë Liridonës. Edhe shkoja te telefoni, te kontakte, edhe te kontaktet, edhe pash dika që një kontakt që kishte emri Liridon. Edhe mendova, është një ti person. Pra, e bëra një tekst për t'i ftuar Liridon për aktivitetin. Edhe më pas, më tha, pse e bëri? Liridon është një burr. Edhe nuk di e fare, sepse nuk jam shumë e njohur akoma me emrat shqiptare, pra nuk e di që ka një difference shumë të madh për Liridon edhe Liridona. Nuk di e fare. Pra mendova, është ftuar akoma. Mund të vi në qofse ka qef. Edhe ai erdhi në fakt. Edhe edhe në fakt ai kishte disa kontakt me misionarët më herët, por nuk ka bërë shumë me misionarët kohë fundit. Por ai erdhi te aktiviteti. Edhe I thash eldrëve atje, merrni numrin e saj, merrni numrin e tij, edhe ndoshta mund të takoheni me ta. Ndoshta, shpresoj se. Edhe e bën. Edhe më pas nuk dëgjova ndonjë gjë fare për Liridonin. Edhe mendova, okay, ndoshta kështu është. Por më pas, afër fundit misionit, dëgjova nga eldrat që po Liridon u takua me eldrat, edhe po mësonte për Ungjillin, edhe kishte dëshirë për t'u pagëzuar. Edhe kjo ishte një mrekulli për mua, sepse nuk di e fare çfarë do të ndodhte me atë gabim, me atë tekst, por u pagëzua Liridon. Edhe ishte shumë mirë. Ishte në kënaqësi dhe isha shumë mirë njëse që isha në atë vend për të parë një mrekulli, edhe që po shikoja punën e Zotit në Kosovë. Edhe kështu ishte. Shumë histori e bukur. Faleminderit që ndavemi ne. Nuk kam dyshim që misionarët kanë ndikim shumë të rëndësishëm në jetën e antarëve, sidomos ata që bashkohen me kishën, sepse jeta e tyre ndryshon përgjithmonë dhe çdo gjë që ju bëni nëpërmjet mësimeve, por gjithashtu dhe shembullit tuaj, lë një mbres shumë të fuqishme në ta. Edhe pavarësisht normalisht vështirësive, sfidave që mund të ndodhin, ata gjithmonë kujtojnë fuqinë që ju jepni si shërbëtor të Perëndis, si misionar. Kështu që faleminderit për këtë. Edhe faleminderit për ju të gjithë, sepse në fakt ne si misionarët ne morëm shumë frymëzime nga anëtarët e Shqipërisë, sepse ju keni shumë besim, edhe ju keni dëshmi shumë të fortë, edhe mund të them sigurisht për të gjithë misionarët që kanë shërbyer në Shqipëri edhe në Kosovë, që jemi shumë mirënjohës për shembullit tuaja, sepse në fakt më ka thënë një elder kur ishte në Tiranë, ai më tha, duke qenë në misionar këtu, më ka mësuar si të jem një anëtar më të mirë. Edhe ai kishte drejt, edhe mendova në atë herë, në atë kohë. Po, për shkak të anëtarëve këtu, me të cilën kam shërbyer, edhe ma kanë shërbyer gjithashtu, e di tani si të jem më mirë, një anëtar i vërtet të kishës së Jezu Krishtit. Pra, faleminderit juve. Faleminderit dhe juve. Do të thënë ndjenja është e dy anshme, reciproke, dhe prandaj jemi dhe shumë injohës për kishën që na jep këto mundësi për të qenë të bekuar ndaj shërbimit të njëri tjetrit.
Unë do të pyesë tani Elizabeth pas misionit, sepse ne kemi pyetur shumë misionarë që janë kthyer, edhe dim që shumica kanë thënë ka qenë tepër sfiduese për ta për të përshtatur me jetën normale pas misionit. Si ka qenë për ty pas misionit të përshtatesh me jetën tënde? Po, në fillim ishte e vështirë për të përshtatur, por ishte për mua ishte e vështirë sepse më mungoj shumë Shqipëri, edhe Kosova, edhe të gjithë njerëzit me të cilën janë njohur në ato vende. Por gjithashtu ishte pak i vështirë për të ndjerë që po bëja diçka e rëndësishme. Sepse e di që puna e Zotit për të ndihmuar njerëzit për të kthyer te Krishti është gjë më e rëndësishme që ne mund të bëjmë kur ne jemi këtu në tokë. Është qëllimi jetës për të ofruar Krishtit sa më shumë që ne mundemi. Edhe kur nuk isha misionare, ishte e vështirë sepse nuk besoja që po bëja diçka aq të rëndësishme, por ashtu isha në fillim për një për pak, por realizova që edhe pse nuk isha misionare me një target, isha misionare në zemër. Edhe në qofse doja, mund të jem gjithmonë misionare. Ndoshta misionare sekret, se nuk kam target akoma. Por mund të bëjmë punë misionareve, edhe pse jam thjesht një anëtare, nuk jam misionare, por ka punë akoma për të bërë, edhe ndoshta gjëja që më ndihmoi shumë është kur realizova që kisha par misionit, kisha në qëllim. Edhe kur isha në mision, kisha në qëllim. Edhe jam pas misionit, kam një qëllim. Është një qëllim pak ndryshe, edhe ndoshta me sfida të ndryshme, edhe qëllime të ndryshme, por kisha në qëllim. Edhe kisha një punë për të bërë nga Zoti. Edhe kjo është mirë. Kjo është sipas planit të Perëndis, ishte sipas planit të Perëndis që isha ku isha par misionit, edhe që isha në Shqipëri edhe në Kosovë, edhe akoma. Kam një punë për të bërë këtu, edhe ndoshta nuk është kaq e dukshme si punë misionare, por është e rëndësishme akoma. Edhe është i vështirë akoma, me thënë të drejtën. Më mungon shumë akoma, por ne po përpiqemi të jemi mirë, edhe gjithçka do jetë mirë. Kështu. Pëlqen shumë pozitiviteti jot. Jam e sigurt që shumë misionar, miq të tu edhe shqiptar duan të dinë se çfarë ka ndodhur me ty. Kështu do doja të na tregoje pak për jetën tënde aktuale, shkollën, çfarë po ndodh me ty. Shumë, se ku të filloj? Po, si sa prezentimi, jam një student të universiteti Brigham Young University, këtu në Provo, në Utah, edhe po studioj marrëdhënie interkombëtare, edhe kjo ishte sepse gjithmonë më ka pëlqyer shumë për të mësuar për kulturat edhe për shtetet e ndryshme anë botës, edhe në fakt disa eksperiencët që kisha në mision më ndihmuan për të realizuar që
me të vërtet kishe dëshirë për të mësuar për botën, edhe për kultura të ndryshme, edhe si të bëjun një ndryshim të mirë në botë. Edhe tani, shkolla është mirë, në fakt, motra, si që thash, motra dhe vllai i vogël janë këtu, gjithashtu si student, sapo filluan në fakt, se vllai sapo e mbaroi misionin e tij. Ai ishte misionar në Kalifornia e Jugut, në fakt, në njëti qytet në të cilën ne ishim lindur. Ishte një surprise shumë të madh për gjithë familjen, në fakt besoj se ishim më të katëndisur kur ai mori theorin e tij, sesa kur mora theorin tim. Sepse për mua ishte, ku është, nuk e dim fare, për ta ishte, ne e dim fix. Pse? Por ishte shumë mirë, ai po fliste spanisht, edhe ashtu këtu. Por projekti ka qenë mirë, në fakt, sepse jam me korën e grave këtu në BYU, kisha mundësi për të shkuar në tour, dhe më thënë për të udhëtuar me korin te Kina, këtë verë. Edhe ishte një gjë shumë interesant, sepse në Kin kisha nuk ka lejoj për të praktikuar hapësërisht, në të themi. Është shumë kontrolluar, në fakt, kur isha atje, kuptova më shumë si ishte Shqipëri në kohën e komunizmit, sepse tani Kina është ashtu. Edhe ka shumë gjëra të ngjashme. Pra, ne si një kor, ishim atje për një festival me disa korë të tjera, edhe direktoria jon në fakt. Ajo na tha që po bënin një mision shumë të rëndësishme, jo vetëm për Amerikën, si një gjë ambasadore, në të themi, por ishin misionari për kishën. Sepse e dinin që BYU, shkolla jon, është nga kisha Jezu Krishtit, është shumë ngushtë me kishën. Pra, për ta, kisha e BYU është një të gjë, pak a shumë. Pra, ishte një gjë shumë rëndësishme që ne ishim mirë, që po bënim një përshtypje të mirë atje, sepse pak a shumë ishim misionar për kishën. Edhe kjo është një gjë shumë interesant, por ishte një mundësi shumë të bukur për mua, sepse në fillim po dëshoja pak, sepse mendova ne nuk mund të këndojmë ndonjë këngë me Krishtin, sepse nuk është lejuar. Por si mund të ndihmojmë njerëzit për të ndjerë shpirtin nëse nuk po këndonim për Krishtin ose për Zotin. Edhe kjo është shumë interesant, sepse për pak a shumë për gjithë kohën që kam qenë në kor, po këndonin shumë këngë për Krishtin. Edhe më pëlqen shumë, pra mendova çfarë do të ndodhë, nuk mund të këndojmë për Krishtin, kupton? Por në fakt kishte shumë eksperiencët, shumë herë kur po këndonim për njerëzit, edhe na thanë, ndjem diçka ndryshme, jam një njeri ndryshme për shkak të këngës suaj. Edhe befasova, sepse nuk po këndonim për ndonjë gjë ungjillore. Ishte thjesht një këngë e lezetshme, ose diçka të tillë. Por
Mësove që me të vërtet Zoti na flet neve sipas kuptimit ton. Edhe kjo është ndryshme për të gjithë ne. Edhe ma flet mua në mënyrë krejt ndryshe nga Johnny edhe nga Anita, edhe për të gjithë një. Edhe ishte në kënaqësi. Edhe jam shumë e rinjose që mësova atë mësim këtë vit, që po me të vërtet nuk duhet të këndosh një këngë për Krishtin, për të ndihmuar njerëzit të ndjejnë shpirtin. Pra, është shumë interesant apo jo? Shumë eksperiencë veçantë, unë po mendoja që ti ke predikuar me anë të zërit dhe talenteve që të ka dhënë Zoti dhe pse s'ke kënduar për Krishtin dhe jam rinjose për mundësinë që ke pasur, duket shumë e mrekullueshme. Doja që edhe jeta jote faktikisht duket shumë e bukur, shumë e gëzueshme, edhe besoj janë përveç se mënyra se ti je, si njëri shumë pozitiv, po mendoj që janë dhe bekimet e zgjedhjeve që ti ke bërë të shërbyer një mision, për shembull. Doja që të na flisje pak për thirrjet, për mënyrën si ndoshta ke lëvizur dhe në kish, si po ndjesh atje, je ambientuar, si të kanë pritur, ke bërë miq, por doja të dije gjithashtu e ke pasur një thirrje edhe nëse po, cila është ajo dhe si të bën, si të ka bërë më shumë si Jezu Krishti kjo thirrje. Po, në fakt parë misionit isha në lagjën time, kur isha në shkollë, isha në mësuesje për shkollën e së tjellës. Edhe ishte shumë mirë, po mësoja me një shok, edhe ne bashkë punonim shumë mirë së bashku, pak o shumë si misionarët, edhe më ndihmoi shumë kjo thirrje, sepse mësova në një mënyrë tjetër që kur ne përpiqemi të ndihmojmë njerëzit përreth nesh për të mësuar më shumë për Krishtin ose për të ndjerë shpirtin edhe ne do të mësojmë më shumë për Krishtin. Edhe ne do të ndjejmë shpirtin më shumë. Pra, kjo është një mësim interesant që mora edhe tani thirrja ime në lagj është pak ndryshe. Është pak shumë sa për kujtova duhet të bëj diçka për këtë thirrje. Okej. Por ndihmoj lagjën me muzikë. Domethënë cila himna do këndojmë ose a kemi një këngë e veçantë për mbledhjen e sakramentit. Edhe më pëlqen shumë kjo thirrje sepse kam një dëshmi shumë të fortë që ne mund të ndjejmë shpirtin sa më shumë me këngë edhe me muzikë të shenjta. Edhe është një dhuratë nga qielli, më duket, që ne kemi muzikë të shenjtë. Edhe kështu. Po, shumë e vërtet. Na shton që gjithashtu ti ke shumë talente dhe hobe të ndryshme. Unë do të përmend njëra prej tyre sepse më duket shumë e veçantë, që ti ke dhunti për gjuhët, përveç gjuhës shqipe që ti e flet shumë mirë dhe komplimente për këtë. Unë doja të dija që si të lindi ideja që të mësoj edhe gjuhën frenge apo të frëngjishtës. A kishe ndonjë plan për këtë apo të erdhi kështu papritur? Po, gjë interesant në fakt, sepse kam mësuar gjuhën frëngjisht për gjithë jetën time, në fakt. Sepse, edhe kjo arsyeja ishte sepse mamaja ime, ajo ishte misionare në Francë Jugor. Në Francë Jugor ajo ishte misionare, e pra ajo e dinte gjuhën frëngjishte, edhe kur ishte e vogël, shumë e vogël, më fliste në gjuhën frëngjisht. Edhe më mësonte shumë gjuhën frëngjisht, pra për gjithë jetën time kam njohur disa prej gjuhës frëngjisht. Edhe kur erdha këtu në shkollë, isha në shkollë për një vit, pas të
para se të filloja në mision, po si dhe frëngjisht. Edhe gjithë familjen time po mendonin që do të shkoj në mision duke I folur frëngjisht. Pra, ishte një surprise fare kur lexova që do të predikoj ungjillin në gjuhën shqipe. Edhe kur lexova create theorien për the mision, si në mos atë pjesë që tha gjuhë shqipe, po qaja edhe po qeshja, sepse isha kaq e lumtur e ndjeva shpirtin kaq fort që kjo është puna që Zoti ka për mua. Por më pas mendova, okay, por si duket gjuhë shqipe? Nuk di fare, cili alfabet ka? Si duket? Nuk e di fare, pra kërkova në Google Translate. Çfarë është hello në gjuhën shqipe? Edhe më dha përshëndetje. Edhe më friksoj pak me të drejtën, sepse ishte kaq e gjatë edhe nuk di fare si shqiptohet fare. Edhe po kjo ishte. Por në fakt jam shumë mirënjohëse që po mësoja gjuhën frëngjisht, sepse gjëra që mësova nga gjuhën frëngjisht më ndihmuan shumë për të mësuar gjuhën shqipe. Edhe tani mund të them sigurisht që shqipja ime është më e mirë se sa frëngjishtja ime. Po, për këtë ke shumë të drejtë. Unë jam shumë I njohur se ti e ke mbajtur gjuhën shqipe, edhe befasojmë shumë nga misionarët e kthyer që kur shkojnë në shtëpi vazhdojnë ta praktikojnë e vazhdojnë që ta mbajnë, sepse pse jo është një dhuratë që ti ke marrë ndaj misionit tënd, edhe është një gjë shumë e veçantë që jo shumë njerëz aty ndoshta në Utah e flasin. Jo fare. Pra, kështu që vazhdo kështu, është gjë shumë e bukur. Doja tani të ndalemi në një temë tjetër, Elizabeth, edhe të flasim për jetën tënde sociale, apo siç e thuhet në anglisht dating, që shkon aty në BYU. Çfarë mund të na thuash si po shkojnë planet? Nuk mund të them shumë, me të thënë drejtën. Por thjesht për një gjë që e di me siguri është që ka një plan. Edhe ndoshta nuk mund të dish shumë mirë çfarë sensi ka ndonjëherë. Kam qenë në shumë vende të ndryshme, kur kam qenë këtu në shkollë edhe në mision, por që nuk di fare çfarë plani Zoti kishte për mua. Pse jam këtu? Se po ndodh këtë gjë, e të themi. Por, thjesht kërkohet kohë. Gjithmonë kërkohet kohë. Edhe me kalimin e kohës, gjithçka do bën sens. Edhe nuk është të them që e di gjithçka. Akoma nuk kam shumë e di fare, nuk jam në marrëdhënie për tani, por nuk kam angst për këta, sepse e di që si thash më parë, kam mision për të bërë edhe ndoshta për tani, kam mision, nuk është që nuk po kërkoj për diçka që do të bëhet një marrëdhënie celestiale, sepse jemi këtu për të pasur, për të jemi në familje, edhe për të krijuar familje. Është qëllimi e jetës që jemi këtu, është familja. Edhe nuk është se që nuk po kërkoj të vazhdoj me atë qëllim, por ndoshta për tani kam një qëllim tjetër të bërë para se të bëja qëllimi i madh, le të themi. Edhe, për shembull, sepse nuk jam në marrëdhënie, kam shumë kohë për të ndihmuar dhe për të shqipur miqtë e mi.
Edhe ky ka qenë një bekim shumë të madh për mua, sepse kur ne ndjejmë njëri tjetrin, ne mund të gjejmë më shumë gëzim se si ne mund të gjejmë kur jemi vetëm, duke kërkuar gjithçka thjesht për veten tonë. Pra, ashtu. Ke shumë të drejtë, mendoj që çdo etap i jetës apo status të rast është një bekim, edhe në momentin që nuk jemi në takim me dikë apo në marrëdhënie me dikë, kemi më shumë mundësi që ne të shërbejmë, më shumë kohë të lirë, edhe mund të bekojmë jetët e tjerëve, kështu ti je një single adult, një nuk po më vjen tani. Mendoj që është vërtet shumë bekim për kishën edhe për njerëzit rreth nesh, se kemi shumë mundësi që t'i shërbejmë atyre dhe më vjen mirë që ti e shikon të gjë të mirë që kjo moshë ose periudhë ka. Doja që të flisnim pak për ngjillin, na trego pak çfarë kishe qef, çfarë parimi kishe dëshirë dhe qef që ti t'i jepje kërkuesve, njerëzve që u mësoje gjatë misionit. Nga parimet ishte fuqia e lutjes. Sepse lutja është një bekim, edhe është një dhuratë, edhe e kam pasur shumë bekime sepse po lutesha. Edhe në atë kohë erdhi një përgjigje ose thjesht një ndjenje e paqe që Zoti më dëgjon, ose që ndoshta ai po thjesht ai më tha gjithçka do jetë mirë. Edhe kash, edhe në atë kohë nuk te fare. Si do jetë mirë. Por ky kërkon besim, edhe një shkrim që kisha shumë qef për të ndarë me njerëz, ishte në librin e Mormonit, Ama 37, ishte shumë i lehtë për të memorizuar, sepse ishte njëjtin numër, 2 herë, 37, por tha, kesh Elohim i Zoti me të gjitha veprimet e tua, edhe ai do të drejtoj ty për të mirë. Edhe ky më pëlqeu shumë për të mësuar këtë, sepse është e vërtet që Zoti do të na ndihmoj. Ai do të na ndihmoj, edhe ai do të na ndihmoj. Edhe po patjetër do të na bekojmë, edhe pse ne nuk po kërkon për një bekim ndoshta. Por ka disa perime, ka disa bekime që vetëm mund të vinë kur ne kërkojmë për ta, ose kur ne preparohemi për të marrë ato bekime. Edhe ky më pëlqeu shumë për të mësuar njerëzve në mision, sepse është hapi i parë për të pasur një marrëdhënie me Perëndin, për të pasur marrëdhënie me ndokë, është për të komunikuar me ta. Edhe në qoftë se ne komunikojmë me Zotin, dhe ne mund të kemi në marrëdhënie më të ngushtë me ta. Edhe nga ai parim ne mund të shohim të gjitha perimet të tjerë të Ungjillit. Është shumë e vërtet, lutja është një gjë shumë e mrekullueshme. Unë jam shumë e surprizuar që ti e mbaj përmend atë vargun, është një nga vargjet e mia preferuara, po është një parim vërtet shumë i bukur. Mendoj që zgjedhjet e tua, shkolla dhe komunikimi janë shumë të rëndësishme për ty, edhe ti je një shembull që ne duhet të komunikojmë vazhdimisht me Perëndin, se ky është hapi që ne duhet bëjmë, apo jo, që t'i afrohemi Perëndis që të marrim më pas për ti. Një gjë që po mendoja, nuk e di, sepse po afron dhe konferenca e përgjithshme, edhe po mendoja, a do shkosh atje? Nuk e di, sepse në fakt është një gjë interesant këtu në Utah,
sepse të gjithë kunjit në vend marrin disa bileta edhe për të shpërndar mes anatarëve në kunjt, pra nuk është si mund të bëj një aplikacion për bileta, pra është pak random, pra nuk e di në qoftë se mund të shkoj, por do kishe shumë shef me shku, por nuk e di në qoftë se do të ndodhë, por gjithsesi jam shumë i lumtur. A ke ndonjë apostull apo folës si me zor po pret që ta dëgjosh nga i cili është ai edhe pse? Të gjithë janë shumë mirë. Presidenti Holland është gjithmonë shumë mirë. Sepse ai ka një mënyrë të folërit me fuqi. Edhe kjo më pëlqen shumë. Edhe por gjithashtu më pëlqen shumë Elder Uchtdorf, sepse ai gjithmonë ka shumë herë ai ka histori të mirë. Edhe gjithashtu ai ka një tekst gjermane edhe më pëlqen shumë tekst. Pra por të gjithë janë shumë mirë. Edhe mesi po pres për ta. Edhe në fakt diçka që do t'ju intereson në fakt që kam shkuar në konferencë, por nuk ishte për të dëgjuar në fakt, isha atje për të kënduar. Isha në kor. Edhe në fakt isha në kor në pranverë në Katowice, edhe para 2 vitesh isha në kor për sesionit të shtunës. Pra, edhe ishte një mundësi shumë të bukur, sepse nuk ishte se isha më po prisja për të jam në TV, në kamera. No, nuk ishte fare. Thjesht ishte një mundësi e bukur për të kontribuar te shpirti e konferencës. Edhe siç do të bëjnë apostujt edhe njerëzit tjetër që do të flasin në konferencë, sepse me të vërtet është një fundjavë të bukur ku ne mund të dëgjojmë shumë nga apostujt edhe profetët të Zotit. Shumë e vërtet. Unë në fakt jam shumë kurioz të na thuash pas kësaj regjistrimit që në çfarë sesioni ke qenë, që të ndjekin, se mendoj që vërtet patjetër. Faleminderit. Okej. Doja që tani të ndalim diçka tjetër, sepse na ke treguar një foto nga misioni jon, të cilën po e shpërndaj tani, e cila ka një shkrim të shenjtë poshtë. Është referuar nga Isaia 41:10. Unë do lexoj shkrimin e shenjtë dhe dua që ti të bësh një koment në lidhje me këtë, që çfarë domethënie ka shkrimi i shenjtë për ty. Atëre shkrimi i thot, mos ki frikë, sepse unë jam me ty, mos e humb, sepse unë jam Perëndia yt. Unë do të forcoj dhe njëkohësisht të ndihmoj dhe të mbaj me dorën e djathtë të drejtësisë time. Çfarë do thotë ky shkrim i shenjtë për ty? Kjo do të thotë që Zoti është me mua gjithmonë, edhe do të më ndihmon gjithmonë. Ky shkrim është njëra nga shkrimet më të preferuara për mua. Jo thjesht që është një shkrim i mirë dhe tingëllohet mirë ose diçka të tillë, por më vinte në shumë herë në kohë kur kisha shumë vështirësi, kur ndjeva e vetëm, edhe nuk kisha ndonjë miq fare.
edhe unë ndjeva e vetme, fare. Edhe po qaja, edhe po lutesha Zotit, sepse isha kaq të tristuar, por ka të varg me vinte, por jo thjesht si varg, si po lexoje, por në një këngë, në himnin sa fort një themel. Edhe ky him është, ndoshta mund të them që është himni im i preferuar për shkak të kësaj eksperience. Edhe në fakt kur këndove për herën e parë në konferencën e përgjithshme, njëra nga këngët që kënduam ishte sa i fort një themel. Edhe për mua ishte një shenjë tjetër që Zoti më shoh edhe ai di se kush jam. Edhe kur isha në mision në fakt. Kisha shumë herë kur isha ndoshta isha në shtëpi edhe isha pak i mërzitur sepse kisha shumë stres edhe nuk dije çfarë të bëja ose si mund të kuptoja gjuhën shqipe sepse në fillim ishte shumë i vështirë, nuk dije fare se si të kuptoja fare. Edhe por ky him më ndihmoi shumë. Edhe ky him ka fuqi se për shkak të këtij vargu që ne duhet të mos kemi frikë, që ne duhet të dim, ne duhet të kemi besim që Zoti është me ne. Edhe ai do të na ndihmojë. Edhe shumë herë, në fakt, kam në këtë moment kam atë shkrim në foton e profilit tim në Facebook, sepse duhet të mbaj mend gjithmonë që çfarë tha vargu është i vërtet, që thjesht do të mos kem frikë, edhe nuk është e lehtë. Por është e rëndësishme që të kemi besim që të mos harrojmë kur që Zoti është me ne dhe ai do të na forcojë edhe ndihmojë. Edhe kështu. Faleminderit për pyetjen, është shumë e bukur. Jo, faleminderit ty për zgjedhjen kaq interesante të shkrimit të shenjtë, sepse është një shkrim shumë i fuqishëm, madje është cituar nga profetët, sidomos nga profeti Thomas S. Monson që kemi patur, ishte një nga thënjet e tij të preferuara në fakt, që e ndante shumë shpesh këtë, por shumë faleminderit që zgjodhe këtë shkrim të shenjtë, sepse duket që të kanë dhënë fuqi dhe mbështetje gjatë gjithë misionit tënd, por edhe në jetën tënde aktuale. Pyetja ime tjetër është, duke u mbështetur në historinë tënde familjare, që mësuam tani që pararësit e tu ishin pioner të Ungjillit të Jezu Krishtit, duke qenë dhe ti një pionere e Ungjillit, çfarë përgjegjësi e mendon që ti ke për këtë fakt që je një pionere në Ungjill, dhe çfarë mesazhi ti ke për ata që janë pioner në Ungjill, një mënyrë apo tjetër? Se unë për vetën time kam një përgjigje, përgjigjesit për të jem besnike, edhe për të pjekur sa më shumë se mundem. Edhe pse ndoshta çfarë kisha planifikuar nuk do të ndodh, por do të kem besim që është sipas planit të Perëndis. Edhe pse nuk di fare si do të ndodh ose çfarë do të bëhet, mund të di që është sipas planit të Perëndis. Edhe kam një përgjegjësi për të ndarë me sa më shumë njerëz çfarë di unë. Ka një këngë që më pëlqen, është nga një artiste krishtere, ajo quhet Lauren Daigle, edhe ka një këngë që thot, nuk e di në qoftë se më të përkthej shumë mirë,
por pak a shumë ajo po këndon për faleminderit Zoti që jam besimtare që e di që kam Zotin me mua. Edhe për mua ndjeva kështu kur ishte në mision, sepse e dija kush ishte Zoti, edhe e dija çfarë plani kishte. Jo zaksisht çfarë plani, por e dija Ungjillin. Por nuk ishte mjaft që e dija çfarë ishte Ungjilli. Kishte në përgjithësi për të ndarë me sa më shumë njerëz, sepse është një dhuratë dhe dhurata nuk janë thjesht për të mbajtur gjithmonë me një person, janë atje për të dhënë. Edhe besoj se ne si pionerët ne kemi në përgjithësi për të ndarë çfarë na ka sjell gëzim në jetën tonë. Sepse kur ne ndajmë gëzim me njëri tjetrin, sa më shumë gëzim ne të gjithë do kemi. Edhe për pjesën e dytë, çfarë mesazhi kam? Ndoshta thjesht mos dyshohu në veten tënde. Sepse në fakt kjo është diçka që vllau im I vogël ai sapo. Ai tha kohë fundit. Ai po fliste një eldrit e ri. Ai po filloi misionin e tij. Edhe po filloi misionin e tij edhe ai ishte shok me vllajin tim. Edhe vllai im ai sapo është një misionar kthyer. Edhe po fliste me eldrit edhe I tha që Zoti të ka thirrur për sepse ti je kush je ti. Dhe më thënë, ti je gjithçka që Zoti kërkon. Edhe që të mos ki frikë, sepse Perëndia ka një plan edhe ti je një pjesë shumë të rëndësishme e planit. Edhe ne të gjithë kemi një pjesë, është si një kord, ne të gjithë kemi pjesët të ndryshme që ne duhet të këndojmë. Edhe kur ne nuk kemi një pjesë, dhe pastaj është kot. Kordi është kot, në qoftë se nuk e soprano, është kot, në qoftë se nuk e tenoret, është kot. Por ndoshta ky është mesazhi im, që të mos dyshohu tek veten tënde. Vetëm prit. Mos dyshohu tek të veten jote. Jam pak I lodhur, por kështu është. Është shumë I bukur ky mesazhi jot, po kuptoj nga këtë që thua që ju jeni të fortë familjarisht dhe vllai jot edhe keni shumë besim si familje. Pyetja ime e fundit është çfarë do të thotë për ty që ti jesh një shenjtore ditët më vonshme? Është një kënaqësi. Është gëzim për të qenë një shenjtor. Sepse besoj se një shenjtor është dikush që nuk është perfekt. Por po përpiqet çdo ditë edhe një shenjtor e di që se kush është Zoti, edhe çfarë ai ka për ta, për atë shenjtor, edhe që Zoti do t'i ndihmojë të bëjë ata. Edhe është për të qenë një dëshmitar, të dëshmoj për Ungjillin, për Krishtin, çdo ditë
në çfarë do lloj mënyre që ne mund të gjejmë për të bërë, por është të jetë të trim. Edhe të kem gugëzim, por si që thash, më e rëndësishme është për të parë gëzim, sepse si që kemi mësuar nga besoj si është Eldridge Huron, që kjo është një kish e gëzimi. Edhe që besoj se Perëndia është një perëndi e gëzimi, sepse kur ne kemi shpirtin e Perëndis, ne ndjejmë gëzim. Edhe jemi më të lumtur kur ne kemi shpirtin e Perëndis me ne. Pra, të jesh një shenjtor është për të pjekur, për të gjesh sa e mirë, siç mundesh në atë moment, edhe për të penduar për gabimet, por sidomos për të vazhduar me gëzim, sepse siç tha shkrimi im I preferuar, Zoti është me ne. Edhe kështu. Elizabeth, jam shumë rinjohëse për ty. Më pëlqen shumë besimi që ke, je vërtet një bishme dashur e Atit Qellor dhe di që do bësh gjëra shumë të mëdha. Ke vërtet një energji shumë të mirë dhe një njeri shumë pozitive, kështu që jam e sigurt që do të dëgjojmë gjëra shumë të mira nga ty edhe do vazhdosh të përzgjidhe kaq të mira sa po bën. Faleminderit që ishe me ne. Po, faleminderit shumë. U kënaqë shumë që kisha mundësi për të folur me ju. Edhe po, ky është një projekt shumë veçantë, ky podcast. Po. Faleminderit që je edhe ndjekse rregull, sepse para kësaj regjistrimi më thej që ke parë disa nga episodet tona dhe jemi shumë I njohës për mbështetjen tënde. Por gjithashtu dhe për mua ishte kënaqësi që të njeh aty, të frymëzohesha nga historia e besimit tënd, edhe e prerjes së familjes tënde, duke qenë një pionere, edhe fuqia që ti ke besimit është jashtëzakonisht e madhe dhe si person ti je shumë influencuese, e di që ke bërë shumë gjëra të mira në misionin tënd dhe shumë antar të kishës janë mirënjohës ndaj çdo gjë që ti ke bërë. Kështu që faleminderit Elizabeth që vazhdon ti jesh një shembull për ne. Po, faleminderit. Edhe për të gjithë anëtarët me të cilin jam njohur, ju përshëndes edhe ju dua, ju përqafoj. Shumë faleminderit. Mirë, falenderojmë dhe njerë të ftuarin ton, Elizabeth Goodrich, dhe ju miq që ndoqë këtë episod numër 64 të podcastit Shenjtorët e Shqipërisë. Ju ftojmë që na ndiqni të gjitha episodet që ne kemi publikuar në kanalet tona në YouTube, Spotify dhe Apple Podcast. Nëse ju doni të merrni pjesë, na kontaktoni në rrjetet tona sociale, por edhe në emailin ton sheshpodcast24@gmail.com. Shumë faleminderit për mbështetjen tuaj dhe miru takofshim javën tjetër me një të ftuar të ri. Mirupafshim. Mirupafshim.